Paralajmërimi Ramës, a do t'i han kokën Gjaçkës pronat e zaptuara të ushtrisë? Spak është duke bërë arrestime të bujshme këto kohë, duke futur pasekurave persona kyç të rilindjes pikërisht ata që e sollën dhe mbajtën në pushtet nga 2013 deri më tani. Lefter Koka është në burg, pashtu edhe Evan Gjush Dako me Ardian Çelën, Arben Ahmetaj në Arati, kurse një nga kryetarët e bashkive dhe drejtorët arrestuar janë të shumtë. Spak duket sikur ka marrë një shtytje tani që në krye të tij është Altin Dumani, duke trembur jo pak ata që kanë grëndar dhe mollë pas shpinës së kryeministrit. Pasi mbaroi punë me dosjen e sterilizimit SPAK, duket se ka tashmë në fokus tendert e Ministrisë së Mbrojtjes si dhe zbatimin e pronave nga oligarkët me leje të krerëve të Ministrisë së Shtabit Përgjithshëm të Forcave të Armatosura. Ish-ministri Olta Gjaçka është një ndër personazhet që po e viziton shpesh godinën e SPAK-ut gjatë javëve të fundit. Deri më tani çështja që e lidh Gjaçkën publikisht me SPAK-un janë pikërisht pronat e ushtrisë. SPAK ka sekuestruar portin e Limionit në Saran për shkak të shkelive galopante të kryera aty gjatë procesit të dhënjes me koncesion tek kompania Concord Investment. Çështja tjetër edhe më flagrante është zaptimi nga kompania Porti MBM e ish depo së minave detare në Porto Romano. Në lidhje me këtë skandal, ka një padi në prokurorinë e Durrësit dhe një padi tjetër në SPAK. Çështjet janë në hetim dhe gjasat janë që SPAK do të godas lart për pronat e ushtrisë. Me sa duket, pronat e ushtrisë do të jenë ato që do të japin fund edhe karrierës politike të Olta Gjaçkës, sepse, siç tha edhe Rama, qeveria nuk do të ndërhyjë sa do thellë të futet SPAK.